Të nderuar teleshikues, ju përshëndes nga lajmet e orës 15 në Top Channel, kundër zhvillimet kryesore të ditës ju ftoj të ndiqni. Presidenti i Këshillit të Evropës Donald Tusk u shfaq optimist për hapjen e bisedimeve për anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Tusk ndodhet në Tiranë për një vizitë. Ai tha se negociatat nuk do të jenë të lehta dhe do të jetë një sfidë që të binden vendet anëtare deri në qershor. Kryeministri Rama me njëherë pas vizitës së presidentit të Komisionit Evropian Donald Tusk niset për një vizitë 2 ditore në Berlin. Takimi kryesor do të jetë me kancelaren Merkel, por edhe një seancë bashkëbisedimi në Bundestag në komisionin që drejton deputeti Kirschbaum, i njohur për qëndrimet e tij për Shqipërinë. Ambasadori italian në Shqipëri tha sot se problemi që po dëmton qytetarët dhe bizneset është korrupsioni. Duke komentuar dhënien e rekomandimit, Alberto Cutillo tha se reforma në drejtësi shpreson të kthehet në argument për çështjen e negociatave. Për 3 vite ish deputetja demokrate Majlinda Breku do të drejtojë Këshillin e Bashkëpunimit Rajonal, një institucion në kuadër të Bashkimit Evropian me seli në Bosnjë. Pas fitores, Breku falenderoi qeverinë për mbështetjen që i dha dhe ka një përgjigje për ata që e pan këtë zgjedhje si shpërblim që i bëri qeveria e Ramës. Presidenti i Këshillit të Evropës Donald Tusk u shfaq optimist për hapjen e bisedimeve për anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Tusk ndodhet në Tiranë për një vizitë. Ai deklaroi se negociatat nuk do të jenë të lehta dhe do të jetë një sfidë që të binden vendet anëtare deri në qershor. Rekomandimi i fundit i Komisionit Evropian për çeljen e bisedimeve të anëtarësimit tregoi se keni bërë përpjekje të mëdha dhe po bëheni gati të nisni një prej projekteve më pozitive historike në historinë e vendit tuaj. Ajo çfarë keni bërë dhe dua të jem shumë i qartë, është e mjaftueshme për të çelur bisedimet për anëtarësim. Nuk ka asnjë dyshim. Një tjetër sfidë do të jetë që të binden të gjitha shtetet anëtare në qershor për të nisur negociatat. Jam i bindur se ky proces do t'i ngjajë më shumë një gare me pengesa sesa një autostrade. Por nuk kam dyshim se integrimi i plot mbetet fati ynë i përbashkët. Bashkimi Evropian dhe Ballkani Perëndimor e kanë vendin së bashku. Ne jemi plotësisht vetëdijshëm për të gjitha sfidat dhe vështirësitë që na presin në këtë proces, ashtu si kundër kemi bindjen e plot se këto sfida dhe këto vështirësi janë të kapërcyeshme vetëm përmes këtij procesi bashkëpunimi dhe ndërveprimi që deri tani na ka sjellë në këtë pikë mes vendit ton, Komisionit dhe vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Pas disa muajve të pazakonshëm pa diell, ku gati na u duk se jetonim në Londër, arritëm me sukses ta presim në një diell që shkëlqen në lartësinë e famës dritës në vendin ton. E përmbyll duke bërë homazh markës unike të Shqipërisë, tolerancës dhe bashkëjetesës fetare, cilësi që vijojnë të jenë tepër të rëndësishme për botën e sotme. Kam ndjesinë personale që jeni më evropian ju këtu se disa evropian të Bashkimit Evropian. Kryeministri Rama me njëherë pas vizitës së presidentit të Komisionit Evropian Donald Tusk niset për një vizitë 2 ditore në Berlin. Takimi kryesor do të jetë me kancelaren Angela Merkel, por edhe një seancë bashkëbisedimi në Bundestag në komisionin që drejton deputeti Kirschbaum, i njohur për qëndrimet e tij për Shqipërinë. Kryeministri Rama nis një vizitë 2 ditore në Berlin. Momenti kryesor i kësaj vizite do të jetë takimi me kancelaren Angela Merkel. Biseda do të fokusohet te pritshmëritë për një vendim pozitiv për hapjen e bisedimeve për anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në ditën e dytë, kryeministri Rama do të shkojë edhe në Bundestagun gjerman, institucioni që do të marrë këtë vendim. Është planifikuar një seancë bashkëbisedimi mes kryeministrit dhe komisionit të jashtëm në Bundestag. E veçanta është se ky komision drejtohet nga Günther Kirschbaum, ai që ditët e fundit është vënë në qendër të një përplasje të re mes kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe kryeministrit Edi Rama. Në fundjavë Basha akuzonte kreun e qeverisë se po financonte një fushat denigruese me shënjestër kreun e Komisionit të Jashtëm në Bundestag. Deklarata e Bashës shkaktoi reagimin e kryeministrit përmes një postimi në Facebook. Unë nuk jam as pak dakord me opinionin e tij për punën e qeverisë sime dhe këtë ai e di shumë mirë sepse e ka dëgjuar nga unë, sy më sy dhe jo mbrapa krave. Por zotëria në fjalë ka të gjithë respektin tim për ndihmën që dha
kur zotrote bllokoi reformën në drejtësi dhe kurrën e kurrës. Jo ai, po asnjë i huaj interesuar për Shqipërinë nuk ka qenë e s'mund të jetë shënjestra e ndonjë sulmi të orkestruar prej meje apo Partisë Socialiste. Kurr. Këtë të mërkur, kryeministri Rama dhe deputeti gjerman do të jenë ballë për ballë për të përballur argumentet e tyre. Por kush është Günther Krischbaum, deputeti i Partisë Merkel që disa herë ka trazuar politikën shqiptare? Ai mban poste shumë të rëndësishme në partinë Angela Merkel. Britanikët e quajnë qen sulmi të kancelares, etiketim që i ka mbetur nga koha e Brexit. Ai mban disa tituj dhe vlerësime, ndërsa në Shqipëri janë bërë shumë akuza, duke i quajtur anti-shqiptar pasi deklaronte se nuk është koha për Shqipërinë dhe se kërkesa e Shqipërisë për hapjen e negociatave është e papjekur. Pro-serb ndërsa akuzoi për standard të dyfisht me qëndrimin pro integrimit të Serbisë, dhe pse në atë vend nuk ka nisur një reformë në drejtësi, apo kur kërcënonte Kroacinë që mos bëj pengesë për Beogradin, për qëndrime pro-ruse duke arritur deri aty sa thuhet se është në borderot të Putinit. Megjithatë, gjithçka pritet të përballet në takimin që do të zhvillohet në Bundestagun gjerman. Vendimi për t'i dhënë Shqipërisë lejen për nisje të bisedimeve do të merret nga Bundestagu, ku roli i kancelares Merkel dhe i socialdemokratëve gjerman është deciziv. Ky është Top Channel. Ambasadori italian në Shqipëri tha sot se problemi që po dëmtojnë qytetarët dhe bizneset është korrupsioni. Duke komentuar dhënien e rekomandimit, Alberto Cutillo deklaroi se reforma në drejtësi shpresojmë të kthehet në argument për çështjen e negociatave. Ambasadori Italisë në Shqipëri e cilëson pak favorizuese për kompanitë italiane klimën e të bërit biznes. Sipas Alberto Cutillos, kjo ndodh për shkak të nivelit të lartë të korrupsionit me të cilin përballen sipërmarrjet private. La corruzione è un problema in tanti paesi. Korrupsioni është problem që dëmton qytetarët dhe bizneset në të gjitha vendet, prandaj qeveritë, përfshirë edhe ato shqiptare, duhet të angazhohen për ta luftuar. Sipërmarrësit italian janë shumë të interesuar për Shqipërinë dhe këtë e dëshmon edhe takimi i shkurtit, ku rreth 200 biznese italiane shfaqen interesin për investime, por ata dëshirojnë që qeveria juaj ta luftojë në mënyrë të vendosur korrupsionin. Ka sipërmarrës italian që janë shqetësuar prej fenomenit dhe në rastet kur ka pasur thyerje të ligjit janë drejtuar gjykatave. Ambasadori italian komentoi edhe rekomandimin për hapjen e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian. Rekomandimi 18 prillit është një arsye e favorshme për të qenë optimist. Qytetarët shqiptar shpresojnë që ata që kryen krime të gjykohen dhe kur gjenden fajtor të dënohen. Peshq të vegjël apo të mëdhenj, ata që thyejnë ligjin duhet të bëhen përgjegjës. Shqipëria po përpiqet të demonstrojë një nivel të funksionimit të drejtësisë më të mirë dhe këtë Bashkimi Evropian e ka vlerësuar dhe shpresojmë që të kthehet në një argument për çeljen e negociatave. Këto komente ambasadori Cutillo i bëri nga Universiteti i Gjirokastrës, ku zhvilloi një leksion të hapur mbi sfidat e integrimit. Për 3 vite ish deputetja demokrate Majlinda Bregu do drejtojë Këshillin e Bashkëpunimit Rajonal, një institucion në kuadër të Bashkimit Evropian me seli në Bosnjë. Pas fitores, Bregu falenderoi qeverinë për mbështetjen që i dha dhe ka një përgjigje për ata që e panë këtë zgjedhje si shpërblim që i bëri qeveria e Ramës. Me zonjën Bregu bisedoi Merita Haklaj. Ish ministrja demokrate e integrimit Majlinda Bregu shkëputet për të paktën 3 vjet nga politika shqiptare, për të drejtuar atë që pas procesit të Berlinit është ndërruar në organizatën kryesore për rajonin në kuadër të Bashkimit Evropian. Misioni i sekretarit të përgjithshëm të Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal kalon në disa fusha. Sidomos mbas procesit të Berlinit edhe pjesës së caktimit të detyrimeve kryesore dhe kthimit vëmendjes tek rajoni i Ballkanit Perëndimor dhe njëkohësisht i shtimit të një bashkëpunimi dhe të bashkëpunimit ekonomik, social, por edhe i dialogut dhe i ruajtjes stabilitetit në gjithë vendet e Evropës juglindore. Le bëjnë atë që të jetë sot institucioni më i rëndësishëm i Bashkimit Evropian për gjithë pjesën e Europës juglindore. Edhe pse ishte aplikantja vetme nga Shqipëria që kur u mësua zyrtarizimi i kandidaturës së saj në një garë të fortë me ish kryeministrin malazez Igor Luksic, nuk munguan ata që e pan këtë si shpërblim të kryeministrit Rama për zonjën Bregu, qëndrimet të së cilës për integrimin evropian shpesh i kanë lexuar në sintoni me qeverinë socialiste dhe jo me opozitën demokrate të Lulzim Bashës. Ky është vetëm një nga ato intriga tirane që kam dëgjuar gjatë gjithë këtyre viteve të investimit tim politik. Po honse për zgjedhjen nuk do të mjaftonte vetëm aplikimi dhe lobimi i saj për shkak të njohjeve të krijuara në Bashkimin Evropian. Duhej edhe mbështetja e qeverisë Rama. Pozicioni është një pozicion në cilin nuk emrohesh, zgjidhesh, pra votohesh. I takon vendit që të vendos nëse të mbështet apo nuk të mbështet në këtë procedurë. Ndaj e kam falenderuar dje dhe miqësisht ministrin Bushati.
Majlinda Bregu nuk u kandidua nga Lulzim Basha për këtë legjislaturë parlamentare, e si rrjedhoi humbi pozicionin në forumet drejtuese të partisë, por disa urime prej familjes së vet politike i kanë ardhur. Më kanë uruar miq dhe kolegë, po themi, sigurisht nga forca ime politike. Ajo thot se vlerëson faktin që Lulzim Basha ka arritur në qëndrimet e saj të kahershme, duke bërë thirrje publike për hapjes së negociatave për antarësim. Avokatja e gjyqtares së gjykatës kushtetuese Altina Xhoxhaj sqaroi sot të dhënat për pasurinë e gjyqtares. Avokatja pretendon se gjetjet e KPK-s janë të pabazuara. Se nuk komentoni, zonja Xhoxhaj, ju ishit mjaft agresive gjatë seancës dëgjimore. Pas seancës së parë të vettingut, gjyqtari Altina Xhoxhaj nuk ju përgjigj pyetjeve të gazetarëve për faktet që dolën në lidhje me pasurinë e saj. Një ditë më pas, avokatja e saj ka sqaruar qëndrimin në lidhje me pretendimet e organeve të vettingut. Ajo thotë se gjetjet e KPK-s janë të pabazuara. Avokatja Shej thotë se gjyqtarja ka si pasuri pas 24 viteve punë në organet e drejtësisë, gjysmën e një apartamenti prej 59 metra shkatror në Ishëm të Durrësit, një të dytën e Truallit prej 220 metra shkatror nën dhe rreth këtij apartamenti. Sipas avokates, pasuria apartament prej 100 metra katror është lyer plotësisht nga bashkëtuesi, i cili si subjekt i ligjit për deklarimin e pasurive ka deklaruar dhe provuar burimin e të ardhurave me deklarimet e bëra nisur nga viti 2003. Në procesin e regjistrimit në zyrën e regjistrimit të pasurive të paluajtshme, gjysma e këtij apartamenti është regjistruar edhe në emër të Altina Xhoxhajt në 2011 si bashkëpronësi e dhëruar nga bashkëtuesi me të cilin ka 2 fëmijë. Avokatja zbardhe dhe të ardhurat e gjyqtares nga puna në vitet 2003-2016 në shumën 23.4 milion lek dhe të ardhurat e bashkëtuesit për të njëjtën periudhë në shumën 25.4 milion lek, si dhe kursimet në formën e depozitës prej $30.000. Vendimi për vijimin apo jo në detyrën si gjyqtare për antaren e gjykatës kushtetuese, organet e vettingut do japin më 25 prill. Ish shefja e zyrës së kadastrës në qarkun e Tiranës, Hernirieta Yka, është dënuar sot me 7 vite burg nga gjykata. Ajo u akuzua për falsifikime të dokumenteve me pasojë vjedhjen, por kjo vepër penale është parashkruar dhe dënimi është dhënë për pastrim të produkteve të veprave kriminale. Gjykata e Tiranës dënoi me 7 vite burg ish përgjegjësen e kadastrës në Këshillin e Qarkut Hernirieta Ykën, e cila u gjet fajtore për falsifikimet në tjetërsimin e pronësisë së tokave në zonën e Kasharit. Por duke qenë se akuza e falsifikimit të dokumenteve është e parashkruar për shkak të viteve që kanë kaluar, me kërkesë të prokurorisë, gjykata e shpalli fajtore Hykën për veprën penale të pastrimit të produkteve të veprës penale. Shurtimi gjyqësor vërtetoi veprimtarinë kriminale të ish zyrtares, me qëllim përfitimin me pa të drejtë për njerëzit e saj të afërm të mijëra metrave katror truall në zonën e Kasharit. Përveç falsifikimit të pronësisë së tokave, sikur ishin dhënë me ligjin 7501, falsifikimi kishte arritur deri në atë pikë sa një sipërfaqe prej 500 metra katror truall i është shtuar shifra 4 përpara, duke regjistruar truallin si 4500 metra katror. Me anë të këtyre falsifikimeve, ajo tentoi të kërkonte pjesë edhe 5 firmave, të cilat kanë ndërtuar pallate, por kjo tentativë u kthye kundër, pasi verifikimi i dokumenteve dhe praktikave zbuloi skemën mashtruese, që solli më pas nisjen e ndjekjes penale dhe së fundmi dënimin e ish përgjegjëses së kadastrës me 7 vite burg. Vendimi pritet të apelohet nga e dënuara, ndërsa ekzekutimi i dënimit fillon pasi vendimi të marrë formën e prerë në gjykatën e apelit. Një polic vrau vete në mjediset e komisariatit të Fijerit këtë mëngjes, 46 vjeçari është vetë vrarë me armën e shërbimit, pak pasi mbaroi turnin. Me detyrë oficeri patrullës së përgjithshme të rendit ishte banor në fshatin Seman, nga ku ishte transferuar si inspektor pak javë më parë. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e plotë të ngjarjes dhe motivet që e shtyn policin drejt vetvrasjes në disa ambiente që përdoren si magazina në mjediset e komisariatit. Top Channel raportoi pak ditë më parë se mbi 3.000 efektiv policie rrezikonin të mos plotësonin në kohë deklarimet për vettingun. Edhe me kërkesë të sindikatës, Ministria e Brendshme është vënë në lëvizje duke shpjeguar më qartë procedurat, por edhe duke bërë marrëveshje me bankat që policët të mos ngarkohen financiarisht për plotësimin e këtyre deklarimeve. Sipas sindikatës së policisë, qindra polic po ende në përzyrat e institucioneve për të marrë dokumenta që u nevojiten për plotësimin e formularëve të vettingut, por sipas Ministrisë së Brendshme, ky veprim nuk është i nevojshëm. Që pretendojnë sindikata që duhen 20 dokumenta shoqërues, në fakt nuk duhet asnjë dokument shoqërues. Opsioni i ligjit është që dikush që i disponon dhe dëshiron t'ia bashklidhi, mund t'ia bashklidhi, por nuk është kusht për formular. E rëndësishme është që të mos deklarojnë
rrethanat rreme të deklarojnë të vërtetën. Kjo është shumë e rëndësishme për procesin. Besoj se nuk do ketë probleme në dorëzimin e deklaratave, pavarësisht stresit që mund të kalojnë punonësit pikërisht për shkak të këtyre keqkuptimeve. Ministria e Brendshme ka arritur marrëveshjen edhe me disa banka për të hequr tarifat për vërtetimet që kërkojnë policët. I vetmi problem serioz që kemi patur para një jave ka qenë të ardhurat, që dikush për të qenë i saktë kërkon të ardhurat nga banka dhe patëm edhe raste ku një bankë konkretisht aplikoi tarifat të rënduara në gjykimin tonë që shkonin deri në 2000 lekë të reja. 5 maj është afati i fundit për plotësimin e 3 formularëve që rreth 11.000 punonësit e policisë duhet të dorëzojnë. Fiks fare denoncon një skandal në arsim. Një mësuese i një shkolle fillore dhunon fizikisht dhe psikologjikisht nxënësit e klasës së dytë. Ajo është filmuar teksa përdor dhunë dhe qëllon me shkop nxënësit, të cilëve u bën presion të mos u tregojnë prindërve. Sot drejtoria arsimore e Fierit e ka pezulluar nga detyra këtë mësuese. Pak një orë mësimi të mësuese Juliana Dines. Fiksfare denoncoi tmerrin që përjetojnë nxënësit e klasës së dytë në shkollën fillore në Zharës të patosit nga një mësuese. Banorët denoncuan në redaksinë e emisionit Juliana Dinen që ushtron sistematikisht dhunë verbale dhe fizike ndaj fëmijëve. Fiksi filmoi dhe vërtetoi se si një nga nxënësit del duke qarë nga shkolla pasi dhunohet nga mësuesja. Për qatë rrau ty? Nuk di një mësimi mirë. Të shtyri ty? Me qatë shtyri? Mësuesja Juliana Dine, pas debatit me gjyshen dhe nënën e fëmijës, me arrogancë, refuzon ankesat dhe shqetësimin e tyre, por pranon dhunën e ushtruar tek nxënësit 7 apo 8 vjeçar. Mua nuk më bëhet vonë fare, do të troçti se mëson se nuk mëson ai. Pas debatit me prindrit, dhuna e mësueses vazhdon. Ajo i kërcënon fëmijët që të mos tregojnë më se si ajo sillet me ta në klasë. Jo, mëse se të misi vetë. Kusha? Që do të tregoni? Qa kam të tregoni njerëzve? Mëse se ajo puti e rëmë. I që nuk i tosha? Jo, nuk i vole. Në edicionet tona të lajmeve kemi sjell shpesh godina të rënuara ku banorët e fshatrave nga veriu në jug duhet të marrin shërbimet shëndetësore bazë. Por këtë herë korespondenti i Top Channel Bledar Koreshi ka udhëtuar në fshatin Kamenic të Divjakës, ku në kushte tepër të këqija e njëjta ndërtesë është edhe ambulancë, por edhe kopësht. Kjo është ambulanca e fshatit Kamenic në Divjak, por nëse banorët e fshatit mund të therasin në shtëpi infermierën kur janë të sëmurë, këtë zgjedhje nuk e kanë fëmijët e kopshtit që ndodhet në këtë mjedis. Si jemi, po çfarë dojmë, të kushte kemi? Çfarë do dojeti? Po, paktën të ishte i kopësht me i mirë, me kushtet paktën me ato më kryesore. Se duket e prishur dash brenda ndaç jashtë. Shumë fare. Pse do bëjmë? Kush i ndihmon? Shteti. 22 fëmijë kalojnë ditën në këtë kopësht në godinën e rënuar me mure të plasaritura, myk dhe çati të prishur. Kur bie shi, uji hyn brenda ndërsa në tualet fëmijët duhet të shkojnë me çadër. Edukatorja dhe infermierja thonë se po presin zhvendosje në një mjedis tjetër derisa të rindërtohet godina. Na kanë thënë që do ndryshojnë. Si? Do bëhet kopësht nga e para, do bëhet me të gjitha gjërat që i duhen. Brenda këtyre 3 muajve do na çojmë qira, me një dhomë, me një dorë të qira. Do me të bëjt vaksinimin e fëmijëve, bëjt ndjekja e grave shtatzane, bëjt urgjenca, injeksionet, mjekimet. Dhe pritja nuk dihet se do të vazhdojë, por prindrit shpresojnë se të paktën bërja publike e situatës do ta përshpejtojë largimin e fëmijëve nga godina e cila jo vetëm kopësht, por as ambulancë nuk duhet të jetë. Bashkia e Durrësit nuk ka lëvizur asnjë gur për të zgjidhur çështjen e trajtimit të mbetjeve urbane. Çdo vit 70.000 ton mbetje hidhen në një fushë të hapur në Porto Romano, e cila është kthyer në një bombë ekologjike. Një nga prioritetet e Komisionit Evropian është dereduktimi i sëmundjeve që lidhen me faktorët mjedisor. Por që ndodh në Durrës, qytetin numër 2 në vend, i cili çdo vit prodhon mbi 70.000 ton mbetje urban. Këto mbetje depozitohen në një fushë të hapur jashtë çdo standardi. Dekompozohen dhe digjen në natyrë
pranë qendrave të banuara dhe kampusit universitar. Shpesh, në këto zona, kullosin dhe baktit dhe kafshët që përfundojnë në tryezat tona. Krejtësisht i parrethuar dhe pasistemuar, vend grumbullimi i Porto Romanos në Durrës prej 2 dekadash është kthyer në një front pune për të papunët e zonës, quvën zjarrin mbetjeve, përfshirë goma dhe plastik për të siguruar tela dhe skrap metalik. Jo vetëm zona e banuar për rreth, kampusi universitar, por edhe i gjithë qyteti është i ekspozuar dhe po helmohet nga gazra toksike që çlirohen nga dekompozimi dhe djegja kryesisht pas diteve dhe në mbrëmje. Studentë e pedagog të Universitetit Aleksandër Mojsiu gjithashtu kanë protestuar ndër vite ndaj këtij krimi ekologjik, duke kërkuar ndërhyrjen e bashkisë për ndalimin e menjëhershëm të djegjes dhe sistemimin e vendgrumbullimit. Pavarësisht kësaj, asgjë nuk ka ndryshuar. Bashkia e Tiranës e ka transformuar infrastrukturën e zonave periferike të qytetit, pothuajse i gjithë sistemi i rrugëve në lagjen e shkretëve në Shkozë është riparuar. Në Shkozë, lagja e shkretërve është nënshtruar ndërhyrjeve të bashkisë duke u kthyer në një lagje të standardeve moderne. Teksa inspektoi punimet e bëra, kryebashkiaku Velia i tha se emri i saj pasqyronte gjendjen ku ndodhej para transformimit. Këtu jemi në një lagje që quhet lagja e shkretëve, dhe në fakt fjala i shkret i shkonte fare mirë kësaj lagje, sepse ishte një lagje me dhe, me luc, me balt, me terr, dhe një kaos total urban. Sot lagja e shkretëve është një gjë komplet tjetër. Ne kaluam nga dheu në asfalt, nga terri në ndriçim LED, nga kaosi në një sinjalistik moderne, nga etja në një sjellës kanalizime dhe nga mungesa dhe plerat mullar në një situatë ku ne kemi futur dhe këtë lagje në rrjetin modern të mbledhjes së mbeturinave në qytet. Ky është një tjetër premtim i dhënë dhe i mbajtur shtoi Velia, ndërkohë që puna do vazhdojë në njësi numër 1. Investimi i bërë nga ana e bashkisë përfshin ndërtimin e 22 rrugëve dhe rrjetin e kanalizimeve e ndriçimit. Serbia kërcënon me 10 vite burg çdo serb të Kosovës që bëhet pjesë e ushtrisë së shtetit të ri. Kërcënimi erdhi pas deklarimeve se Beogradi nuk do ta njohë kurrë Kosovën dhe ushtrinë e saj, por nxit serbët të bëhen pjesë e institucioneve. Serbia nuk do të njohë pavarësinë e Kosovës, do t'jap mbështetje të plotë për pjesëmarrjen e serbëve në institucionet e përkohshme në Prishtinë, do të kundërshtojë formimin e ushtrisë së Kosovës dhe do të vazhdojë bashkëpunimin me NATO-n si shtet neutral ushtarak. Të gjitha këto janë përcaktuar në draftin e strategjisë së sigurisë kombëtare dhe draftit të strategjisë së mbrojtjes të publikuar nga Ministria Serbe e Mbrojtjes, debati publik mbi të cilin ka nisur të premten dhe vazhdon deri në 15 maj. Teksti i plot sipas gazetës së Beogradit Blic do të prezantohet në tryeza të rrumbullakta dhe diskutime në nivel ekspertësh që pritet të mbahen në kryeqytetin e vendit, në Novi Sad dhe Nish. Shtypi kosovare konsideron interesant faktin që të dyja strategjit mund të miratohen pothuajse në të njëjtën kohë kur presidenti Aleksandar Vučić mendohet se do të ofrojë zgjidhjen e tij për Kosovën. Është paralajmëruar disa herë se kjo mund të ndodhë në fund të prillit. Ndërkohë drejtori i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë Marko Đurić u ka bërë thirrje serbëve në Kosovë që të mos bëhen pjesë e ushtrisë së Kosovës, duke theksuar se në bazë të ligjit penal serb, pjesëmarrja në formacionet e armatosura të paligjshme është e dënueshme me deri në 10 vjet burg. Krijimi i ushtrisë së Kosovës është ilegal, vazhdoi ai, e bie ndesh me rezolutën 1244 dhe marrëveshjen e Kumanovës.